Shtetet e Bashkuara planifikojnë të dërgojnë armë të lehta, municione dhe me shumë mundësi armë kundra tank për rebelët në Siri. Dhe këtë e kanë bërë të ditur zyrtarët e administratës së presidentit amerikan. Vendimi i presidentit Barack Obama erdhi pasi shtëpia e bardhë tha të premten se kishte prova të qarta se forcat ushtarake Bashar al-Assad po përdorin armë kimike në shkallë të vogël. Presidenti amerikan më parë kishte paralajmëruar qeverinë siriane se nëse vërtetohej përdorimi i armëve kimike nga ana tyre, atëherë kjo do të përbënte kalimin në Vijën e Kuqe. Ben Rhodes, zëdhënës këshilltar për sigurinë kombëtare të SBA-ve, tha se Washingtoni do të rris masën dhe fushveprimin e mbështetjes, por ai refuzoi të jap më shumë detaje se çfarë ndihme do të jepet. Ndërkohë, pas këtyre deklaratave të SBA-ve, ministria e jashtme siriane akuzoi Washingtonin se kishte edhe një deklaratë plot me gënjeshtra. Presidenti amerikan Barack Obama i ka lëshuar këto informacione për të justifikuar ndihmën me armë ndaj kryengritësve sirian, thuaj në deklaratën e ministrisë. Burimet të rjetit televiziv CNN thonë se armët do të dërgojnë përmes CIA-s, ndërkohë një lider i rebelëve, Salim Idris, tha për BBC-n se vendimi i Washingtonit zyrtar përbën një hap shumë të rëndësishëm. Vendimi i shtëpisë së bardhë është pritur ftohtë nga një prej kritikëve më të ashpër të politikës së administratës ndaj Sirisë. Senatori amerikan John McCain ka kërkuar prej kohësh angazhimin më të madh të Amerikës për të ndalur gjakderdhjen në Siri dhe për të larguar nga pushteti presidentin Bashar al-Assad. Sipas si përpjekje aktuale administratës, kërkon një angazhim serioz me armatime të rënda, ndërkaq informacionet e fundit që vijnë nga Siria tregojnë për luftimet më të ashpra që regjistrohen ndër muaj në qytetin më të madh sirian, atë të Alepos. Një ditë më parë, OKB publikoi një raport që sugjeron se të paktën 93.000 persona janë vrarë në Siri në 2 vjet konflikt armatosur, me një mesatare prej 5.000 persona në muaj.